Ka lidhe, është ide të shortë për të. I do ide të shortë, në tre me zetore, thamë, ne jemi në bazën e tretë. Europiane, them do më thënë, duke qënë se jemi në... Po fletë për 2028-ën. Po një trajneri mirë me ndonë prafa gjakme, po trajneri ti paro kontrata në 2025-ën, ju si optimista s'këni shkuar dhe 4-5-ën. Shqipria do të vazhdoj të egzistoje dhe kontarja, pa përsi Silvinjo sa me jo. Me që do le këtu, Silvinjo ka kontrat dhe një vit, dje në tribunën VIP, ishte Gjani dhe Bjazit dhe të gjithë tifozët, e mbytu në foto dhe dikush, jo dikush, po disa përën, mister, ktheu, se na duesh ti. Unë kash po them, në më dhe, nuk e di, ndoshta De Bjazi mund tjetë një rikëthim, por... Po kështë të bërë e kanë këta, se po të kishë invituar ne dje, De Bjazi nuk do ishte afruar askush. Besoj, bërë në apur e ka dhe Shqipëria, sepse ka bërë gogja mirë, nga ka kualifikuar në... Esmeralda, nga ka kualifikuar Serbia. Esmeralda, sepse ka një loj, ka një problem shumë të madhë. Dole me tre pik në Europian. Reja. Dole me tre pik. Jo, Morina. Ah, okej, sa se Morina. Nga ka kualifikuar Balist Morina. Mos kishi nota ironie, sepse po mendoja Panucci, Reja. Dhe Esmeralda ka një gjë, sepse është rritur pak ky presionin dhe trajnerit, mendoj. Pak të nga tifozët, do shkruar e mentalitet, më sakt, a i mendimi negativ, sepse mendonin që një fitore në ligën e kombeve ty do të qonte mbotror më letë. Në bas formatit nuk ishin gjasat aq leta, sepse janë ekipet e kreut ato të cilat janë më të avantazhuara, pasi 4 ekipe nëse zgaboj nga Liga e Kombeve janë ato të cilat lën një vënd bosh, le themi, në kualifikueset e botrorit. Pra, në rastin më të mirë do përbalesh e me një gigant të Nations League në ato play-offet për të pasu një, për të kaluar një bilet. Pra, nuk ishte aq e letë, dhe detyrimi shanse tona ishin shumë të ulta që ne në përmjet një Ligës Kombeve të shkonim në kampionatin botror, sepse si që dihet, pra, zë një vend të caktuar për të zbritur ajo renditja për të marë disa ekipet tjera. Me andë kualifikueseve, prap, mendoj se do tjetë e vështir, por nuk është se s'ka gjasa, sepse, e tha pa Kristi, 12 grupe, 12 vendet e para kalojnë direkt. Në 12 vendet e dyta, dalin 4 skuadra që përballen me njëra tjetrën, pra, në play-off dhe 4 skuadra pra dalin dhe nga vendet e dyta në kualifikueset e botrorit, mos i ngatrojmë në Nations League, se duhet pak e ndërlikuar. Tjetër gjë, mbaroi në Nations League, u mbyll për ne. Jemi të gjithë të vetëdijshëm që Brad Gjimshiti normalisht duhet. Armando Broja është nivel më i lartë nga të gjithë sulmuesit, mund ta them këtu, që kemi. Dhe është patjetër një pjesë e rëndësishme e projektit të projektit botrorit. Po, edhe Manaj, padyshim është një sulmues me eksperiencë tashmë se ka mos të në 10 vite që po luan në arenat, në kampionatën Serie A, Spanja, po... Jasir Asani, jep më për këtë komptare, apo duhet me nduar... Jasiri mund t'jetë një alternativë shumë e mirë. Unë nuk e shoh titular fix, sepse kampionatën ku e luan, fizikë, është lojtar me shumë i zhuar, ka shumë cilësi... Të gjithë e kanë kuptuar dhe aji është i markuar... Gjatë gjithë kohën është dëndeshjesht. Duhet të ndryshoj pasaj, duhet të ndryshoj me të qasin e rojë. Një mash më shumë edhe Asani që do... Jo, duhet të gjithë dikë tjetër ndoshta që ta ketë për ato pozicion, se duke cikur është i pazëvëndësueshëm në atë pozicion. E është për momentin, sepse Silvinjo luan me lojtar djathas që luan me këmre majtë dhe futen nga qëndra. E ka ide të tjetë. Duhet të gjithë një tjetër, duhet të gjithë një kë sepse kampionati ku e luan, dëmtimet e shpeshta, duhet të kesh një garanci dhe në të kra. Mund të provosh dhe një lojtar me këmre djath. Shumë mund të abim Mushi, shumë mund të luaj Bajrami në të kra, Oxha, kanë luaj të gjithë djathas. Po them që edhe Asani, për mos ja eqë meritat, duhet në ekipin kombëtar. Jo, duhet në ekipin kombëtar, por duhet ta justifikoj veten që jetë titular. Unë këshu e shohë. Tjepra, se ku provojnë të tjere, që Asani duhet, a i duhet, s'ka më vënde, ka që janë, 23. Po, ju Esmeralda, ka dhe i pjesë të lojtarve që njëri ndoshta duhet tërhiqet, tjetëri, le themi, odoja maksimumin,